Misioni NATO-s në Kosovë, KFOR, ka njoftuar për ardhin e trupave shtes nga Britania e Madhe dhe Rumania, ardhja e tyre u nxit nga sulmi terrorist në Banjsk, një kontingent prej 200 ushtarësh britanik nga batalioni i parë i regjimentit mbretëror të Princeshës së Wales-it, dhe më shumë se 130 trupa shtes nga Rumania mbritën në Kosovë dhe ju bashkuan kontingentit të mbretërisë së bashkuar prej 400 të dislokuarve tashmë, për ta përforcuar misionin paqërues të KFOR-it ka njoftuar ky fundit. Sipas tij, dislokimi vjen pas sulmit të dhunshëm ndaj policisë së Kosovës në 24 shtator dhe rritjes së tensioneve në rajon për të përmirësuar praninë e KFOR-it në veri të Kosovës dhe patrullimin përgjatë vijës kufitare administrative.